A përbën pengesë shamia që një femër të jetë e suksesshme në punë, karrierë, çfarë do të thotë? Japioni mundsinë motrave me shamia, e shohim pastaj përgjigjen, apo thotë. Japioni mundsinë që ato të shkollohen mirë, japioni mundsinë punësimit pa diskriminim, do të shihni pastaj a pengon shamia, s'pengon shamia. Mirë po, ne dim se kemi shumë motra të muslimanë që punojnë punë edhe jashtë vendit tonë, në Amerikë, Evropë, kështu me radhë. Domthonë janë suksesshme, kanë kaluar me të vërtetë të gjitha testet e arritshmërisë dhe kanë treguar një performancë të mrekullueshme intelektuale në fusha të ndryshme kështu me radhë. Edhe ne kemi në studimet në universitet edhe në shkollë që janë domethënë nga të parët në shkollim, për shembull, shpesh kemi avokate, kemi juriste, kemi doktorë kësaj pune, këto dëshmitarë. Po thash, lëni lirë shumë të ecin tutje. Lëni lirë shumë këtë punë. Edhe pastaj të shohim pastaj a është a mija kufizim apo nuk kufizim. Vallaj, në blajnë rumë, është për gjuna, është për keq ardhje, me dëgju njerëz edhe akademik, apo që mendojnë se shamia e kufizon procesin të menduarit. Ndi me qëfar konkluzë shkencore e ka bo këtë punë. Vallaj, që ditë në Allah. A ka bo analizë në laborator, që te kufizon kokën, kështë e lkurën e prek, edhe procesi i brendshëm i trunit atë në komplikohet, a nuk e di me qëka u bo. Ashtë të mërshme, valla e besë, ashtë të mërshme. Me nëjë që i këto sene jenë nga kaluara, këto jenë mentalitet nga kaluara. Kanë thonë feo, pio me, lenë mrapa, këto sene jenë të kalume. Na kemi kalu një nivel tjetër të ashtë, apëton. Dhe e njerëzit lirë, dhe e njerëzit lirë, apëton.